Përshëndetje të nderuar shikues, jeni me emisionin Studio Hapur, ku do të flasim për dy tema më rëndësi për vendin të ndërlidhura ngushtë me njëra tjetrën. E para ka të bëjë me atë që mbrëm presidenti i vendit, Hashim Thaçi, i ka propozuar kuvendit dekretin kushtetues që të shpallet gjendje jashtëzakonshme në vend për shkak të përhapjes së koronavirusit. Me këtë rast, presidenti ka thënë se gjendja jashtëzakonshme nënkupton përfshirjen e tërësishme të FSK-s në gjithë territorin e Kosovës. Presidenti u kërkoi qytetarëve për kujdes të shtuar dhe mendje e vigjilencë dhe ta ndihmojnë njëri tjetrin. Këto komente presidenti i ka bërë pas takimit me Këshillin e Sigurisë Kombëtare. Propozimin e presidentit për shpallje të gjendjes së jashtëzakonshme e kanë kundërshtuar qeveria e vendit. Zëvendës kryeministri i Kosovës Haki Abazi ka treguar që shefi i ekzekutivit Albin Kurti e ka kundërshtuar propozimin e presidentit të Kosovës për shpallje të gjendjes së jashtëzakonshme si shkak i koronavirusit. Të ndjekim deklaratat e presidentit Thaçi dhe të zëvendës kryeministrit të Kosovës Haki Abazi e pastaj rikthehemi me mysafirin në studio. Atë që theksoj sonte, nuk kam menduar kur që në përgjithësitë e mia kushtetuese ligjore apo edhe politike do të mund të vi ky moment që të deklaroj këtë që sonte jemi të detyruar të deklarojmë, por edhe të propozojmë në të njëjtën kohë duke respektu kushtetutën e vendit në mbështetjet e nenit 8/4.22 dhe nenit 131, paragrafi 1.3, paragrafi 4 dhe paragrafi 7 të Kushtetutës së Republikës së Kosovës, neni 11 dhe neni 16.2 dhe ligji numër 06/123 do t'i propozoj Kuvendit të Republikës së Kosovës dekretin për gjendjen e jashtëzakonshme në Kosovë. Gjendja e jashtëzakonshme në Kosovë përfshin edhe mobilizimin e tërësishëm dhe maksimal të forcës së sigurisë së Kosovës në gjithë territorin e Republikës së Kosovës. Ky dekret po ndodh për shkak të fatkeqësisë natyrore për hapjes së koronavirusit COVID-19. Ajo që është propozuar nga presidenti si gjendje jashtëzakonshme është konsideruar dhe shifet si masë ekstreme, e cila është e panevojshme dhe mund të interferoj me masat adekuate të cilat ka marrë qeveria dhe institucionet e Kosovës. Ne sot kemi marrë gjithashtu edhe lëvdat nga Ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, edhe nga Ambasada e Britanisë së Madhe, për veprimet e duhura dhe adekuate në përputhshmëri me gjendjen në vendin tonë. Besoj që me këtë formë të bashkëpunimit ndër-institucional dhe me partnerët ndërkombëtar që janë këtu, do të vazhdojmë tutje për të përcjellur situatën dhe si rrjedhoi kryeministri ka shprehur qëndrimin e tij se nuk është në pajtueshmëri me masën ekstreme të shpalljes së gjendjes së jashtëzakonshme të cilën e ka propozuar presidenti sonte. Ne mendojmë që për një gjendje të tillë duhet të përcjellet situata, sigurisht që edhe të veprohet në momentin e duhur kur e kërkon nevoja dhe kur vendi gjendet në një situatë që kërkon një veprim të tillë, por tani për tani është i panevojshëm dhe nuk do duhet të marrim një vendim të tillë tani. Ne në studio kemi mësafirin Fatmir Xhelili, i cili më parë ka qenë antar i Komisionit për Siguri dhe tani është kryetari i Komisionit për mbikëqyrjen e Agjencionit të Inteligjencës. Zoti Xhelili, se sheni propozimin e presidentit të vendit në këtë gjendje, pasi që Kosova ende nuk e ka asnjë viktimë, edhe pse kemi 19 deri më tani të prekur nga koronavirusi? Para së gjithash do të me qanë njeri informuam drejt për gjendjen edhe situatën aktuale të sigurisë në Kosovë, to e marrë parasysh edhe vlerësimin e situatës në drejtimin shëndetësor, në drejtimin ekonomik, edhe në drejtimin e parashikimeve të mundshme për zhvillimit e më të tjeshme të përhapjes së koronavirusit.
Në situata të tilla, shteti jonë ka sistem që quhet sistem për menaxhimin e integruar të emergjencave, që o krijuar në vitin 2010, bazuar në 2 dokumente strategjike, sistemi për menaxhimin e integruar të emergjencave dhe planin e reagimit kombëtar. Janë 2 dokumente të rëndësishme që Kosova bazohet në ato me rastin e aktiviteteve të cilat planifikohen në zhvillimin e situatave të ngjashme si kjo, po edhe më të komplikuar si kjo, ku ndonë detyrat e segmenteve të caktuara të sigurisë, prej atyre të sigurisë, policisë, forcës së sigurisë, shëndetësisë, Ministrisë të Ekonomisë, Bujqësisë e tjerë. Dhe në këto 2 dokumente përcaktohen saktë detyrat, përgjegjësitë dhe obligimet e çdo segmenti ton që ndërlidhet edhe merr pjesë në aktivitete për zbutjen e masave dhe situatave të cilat paraqesin kërcënim dhe rrezik për shtetin ton dhe janë nda me detyrat. Ekzistojnë nivelet ndryshme të emergjencës, shteti jonë ka 3 nivele të emergjencës dhe ky mekanizëm aktivizohet në 2 mënyra, prej poshtë lart dhe prej lart poshtë. Normalisht mekanizmi aktivizohet pas vlerësimeve të cilat bëhen prej strukturave si struktura e Ministrisë Forcës Sigurisë, struktura e policisë, struktura e shëndetësisë e tjerë dhe japin vlerësimet konstatuese dhe parashikuese për kërcimin dhe rrezikun ndaj shtetit tonë, gjithsesi ndaj shëndetit, njerëzve tonë dhe qytetarëve tonë, dhe pastaj propozohen masat të cilat duhet të ndërmirren. Bazuar në këto mekanizma dhe bazuar në kapacitetet e shtetit tonë, i cili është i aftë për me menaxhu situata të tilla, këto ka dëshmuar disa herë në rastet e emergjencave paraprake, po edhe me rastin e organizimeve fushore në nivel shtetit për çdo vit, po edhe nivelet veçanta të emergjencave specifike dhe të lokalizume, dhe çdo herë ka dalë suksesshme në menaxhimin e këtyre emergjencave. Unë i besoj këtyre strukturave, i besoj planit të reagimit tonë kombëtar, mirë po duhet vetëm të jemi të kujdesshëm, të marrim vendimet adekuate për angazhimin e këtyre strukturave dhe njerëzit qytetarët janë disiplinuar për me zbatu këto struktura. Faktikisht nuk është gjendje e zakonshme. Duhet vetë fakti çdo qytetar peshet që është gjendje e jashtëzakonshme, për masat edhe shpejtësia për hapjes këtij virusi, një virus që deri tash ka qenë i panjohur, edhe ende nuk dihen edhe pasojat dhe kozatësia e qëndrueshmërisë këtij virusi, duhet me qenë shumë kujdesshëm se faktikisht është kjo epidemi për neve, gjithsesi një pandemi për botën, në kërcënim për rrezikun e shëndetit qytetarëve të botës, po edhe të Kosovës. Andaj besoj që presidenti, në bazë të vlerësimeve të cilat sigurisht janë marrë prej FSK-s dhe institucione tjera të sigurisë, ka ardhur në konstatim që duhet me propozu masat jashtëzakonshme. Unë drejt për drejt nuk jam informuar, normalisht sa kryeministri edhe presidenti, mirë po bazona në eksperiencën, profesionalizmin, njohuritë dhe dijet e gjitha aktorëve që marrin pjesë dhe udhëheqën dhe drejtorit këto struktura, se kum pas rast me bashkëpunu me ta, me vepru me ta, me koordinu aktivitetet, në farë mënyrë unë kum udhëheq grupet punuese për hartimin e këtyre 2 dokumenteve strategjike edhe për ngritjen e këtij mekanizmi shtetëror për reagim situata të tilla apo të ngjashme. Zotri Xhelili, mediat raportojnë se presidenti i vendit pak më parë pas ka nënshkruar dekretin që shpall gjendje të jashtëzakonshme. Ju i thatë disa si e shihni mënyrën e menaxhimit të kësaj gjendje? Gjendja ka fillu mu menaxhu, besoj që pak me vonesë, nuk e marrë për bazë propozimet e Institutit Kombëtar Shëndetësisë fillimisht, cili ka dalë me propozime që të fillojnë aplikimi i masave prej kufinit edhe të evidentohen gjithë ata që vinë prej vatrave që janë burim këtij virusi. Ai evidentim ka filluar më bë shumë vonë dhe nuk e marrë masat për izolimin e atyre rasteve që ose njerëzve që vinë prej këtyre vatrave dhe ka filluar më përhap edhe në vendin tonë. Na ende nuk e dim vetit antigjenike të këtij virusit, nuk e dim forcën e tij, sikur që nuk e kanë ditë edhe ata fillimisht në Kinë, ku ka filluar më përhap, sikur që e kanë neglizhuar në Itali dhe tani kanë probleme shumë të mëdha, dhe për mos me ardhur në situatë ngjashme si në Itali, atëherë mendoj që do të mirën masat më adekuate për me
ngadalësu apo stopu, se stopu është vështirë me thonë, po për me ngadalësu për hapjen e këtij virusit në shtetin tonë. Besoj që dallimin mes menaxhimit emergjencës nivelit që është duke u zhvillu, ku Ministria e Shëndetësisë është kompetente me koordinu aktivitetet gjitha dikasterëve tjera në krye me kryeministrin, pak dallon prej masave cilat mirën me rastin e gjendjes të jashtëzakonshme që ka propozu kryetari i shtetit për më shpall. Normalisht që të gjendja e jashtëzakonshme, atër masat dhe urdhënesat janë ma strikte edhe ndikon ma shumë edhe ma drejt për drejt në disciplinimin e qytetarëve për me zbatua ato masa. Kem dy skajshmëri të disa që i respektojnë me përpikri rekomandimet e shtabit emergjent, disa që i neglizhojnë dhe bazohen kënë se kem fuqi biologjike apo natyrore apo prej Zotit për mos mu infektu për këtij virusi. Besoj që do të mu bazu në masat shkencore dhe profesionale, cilat të sprovume si metodologji. Epidemiologjia i ka përcaktu qartë edhe herët të masa, nuk jem na për herë të parë të përballu me epidemi, jo në ashtat këti niveli, mirë po të llojeve tjera, po edhe përvoja botës edhe shteteve zhvillume, edhe atyre të pa zhvillume, i ka mundësu shkencës për me ardhe të konstatimet reale se cilat masa do të marrë. Zotri Gjellili, sa jemi vënuna në këtë pikë? Besoj jemi vënu për një 2-3 javë, kur kanë filluar 2-3 javë, sa do të na kushtojnë? 2-3 javë muj me na kushtuan dikon një muj, s'pakur një muj me vënesë. Një muj me vënesë se kronologjia dhe afati kohor i zhvillimit të virusëve dhe epidemive virusale ka rrjedhën e vetë. Do të me pas parasysh dy koncepte, ekzistojnë botë dy koncepte, a mu përcaktu për imunitetin individual të individëve apo për imunitetin kolektiv. Gjithherë njëra dhe tjetra i kanë përparësitë e veta, apo edhe i kanë mangësitë e veta. Me thonë që Britania Madhe fillimisht u përcaktu për krijimin e një imuniteti kolektiv, mirë po edhe ajo ndroi qëndrim edhe tani ka vendosur të adaptohet mekanizmave dhe metodologjive cilat i aplikojnë shtetet tjera evropiane, siç është Gjermania, Italia dhe tjerë, edhe na jemi përcaktuar për këtë metodologji dhe besoj që organet tona dhe institucionet tona do të marrin hapat adekuat edhe masat adekuate, po shpresoj shumë se hallka kryesore këtë është qytetari, nëse qytetari merr këtë gjendje si shumë serioze, me një durim, me një gjaktofësi edhe me një besim në institucionet tona, atëherë do të ngadalësohet shumë për hapja këtij virusit dhe nuk do të vim në gjendje që nashta institucionet e shëndetësisë të kollapsojnë kur të vjen niveli i rritjes pikës kritike të numrit të infektuar. Zotri Gjellili, si e kemi ne bazën ligjore? Baza ligjore është mjaftueshme, tash dy dokumente strategjike bazohen edhe në ligjet cilat kanë dalë prej propozimeve dhe rekomandimeve nga ato dy dokumente strategjike. Dhe muj me thonë lërisht se shteti jonë është shumë i avancuar për shteteve tjera të regionit edhe në Ballkan me bazën ligjore edhe me metodologjinë që në aplikon në rastin ose në rastet e tilla. E sa kanë rëndësi në këtë kohë mjetet e informimit? Shumë mirë që ma bane këtë pyetje, dëshira për lajm, dëshira për me qenë një lexueshëm, dëshira për me rrit numrin e klikimeve në për portalet e ndryshme, është jo se për me ardhe të një informat, që ndonjëherë shpesh edhe po del që nuk është informat, po mund me shti qytetar të lajthitje dhe me shkaktu rritjen e frigës, mos thonë edhe panikës. Në situatë të tilla, prej ligjeve tona dhe prej planit të reagimit kombëtar definohen saktë që të përcaktohen individ në për institucionet, që të janë bashkë këtyre institucioneve dhe ata e bartin autoritetin për komunikim me masa për individit caktum, i cili bazohet në donat zyrtare të institucioneve tona shtetërore dhe ato dona janë reale, bazohen metodologji shkencore, bazohen të profesionalist dhe bazohen të drejtues të këtyre institucioneve që në këtë kohë dhe në këtë periudhë janë më të informuar për gjendjen dhe aktualitetin si edhe kapacitetet edhe nevojat. Dëshira edhe joshja për më tregu se din ma shumë disa individ, respekt për profesionalizmin e tyre, po pa e pas për peshën e përgjithësisë për segmentet strukturat cilat u dheqen,
paksa shpesh po dalin edhe pa autorizime për me dhënë deklarata tilla që shpesh herë edhe po zojnë frikë qytetarët, po zojnë një rritje të kurrështjes edhe po e zvoglojnë shpresën që na kem fuqi edhe kapacitet me përballu këtë gjendje. Normalisht komunikimi me media edhe komunikimi me qytetarët përmes mediave do të bëhet përmes institucioneve të shërbimit publik edhe mjeteve publike të informimit që është edhe televizioni juaj edhe institucione tjera kombëtare, në mënyrë që ato informata të plasumet janë reale, janë sakta, janë drejt për drejta edhe janë të analizuar paraprakisht. Jemi te pika e koronavirusit. Çka më tutje? Çdo armik i panjohur shkakton frikë, normalisht edhe mosnjohuria për këtë lloj virusit shkakton frikë të qytetarët, shkakton rritje të përgjegjësisë të institucioneve që do të marrë vendime dhe me qenë vendimar çdo raste. Besoj që shumë institute, për aty në Amerikanë, Britanisë të Madhe, të Australisë, po edhe të Italisë, posaçërisht Gjermanisë janë duke punuar në studimin e kronologjisë të ndikimit të virusit në organizmin e njerit, po edhe në përcaktimin edhe zhvillimin e forcave mbrojtëse prej atyne që i fiton njeri me lindjet e ato që i fiton në mënyrë artificiale, se për sa kohë organizmi ynë ose organizmat tonë janë në gjendje me kriju antitrupat nevojshëm për me luftu këtë virus. Zotri Xhelili, cilat duhet të jenë masa, cilat duhet të merren tani e tutje? Epidemiologjia e ka të caktuar rregullat të cilat duhet të ndërmarrë. Fillimisht është me rëndësi mu identifiku burimi, që faktikisht në Kosovë paksa o vështirë mu përcaktu se na s'kem pas burim, burimet kanë ardhur prej shteteve tjera dhe janë përhapur gati në gjithë territorin e Kosovës, më varet të cilët manifestohen më herët e më vonë, janë prej mërgjimtarëve dhe qytetarëve tonë që kanë qarkulluar në për shtetet ku momentalisht janë vatër e epidemisë. Pastaj duhet më marrë hapat për mos mu transmetu edhe mu bardh ky virus përmes masave izoluese, përmes zvoglimit të kontakteve me qytetarët dhe propozimi edhe rekomandimi i qeverisë për mu vetë izolu në për shtëpia për këtë periudhë kohore, është propozimi i qëllum edhe ndikon dukshëm në zvoglimin e përhapjes, duhet qytetarët të përmbahen strikt këtij rekomandimi dhe të janë të vetëdijshëm që janë të ndihmu shtetin, po edhe qytetarët për mos më rreziku më tutje, edhe mosa e tretë janë edhe luftimi i vetë antivirusit përmes antivirusit në organizmat e tonë. Ajo është halka e fundit, po shoh që kohët e fundit gjithë i kanë orientu sytë edhe pritjet ka klinika infektive, aty punojnë profesionalistë vërtet, edhe njerëz vërtet kësaj lamije të shëndetësisë, po edhe në institutet kombëtare janë njerëz që kanë eksperiencë të mjaftueshme dhe janë të përcjell gjithherë trendet edhe të shëndetësisë bashkëkohore, po janë drejt për drejt lidhur edhe të informuar prej organizatës botërore të shëndetësisë dhe ata i përcaktojnë, gjithsesi i propozojnë masa të cilat janë më adekuate, më të nevojshme në këtë moment. Zotri Xhelili, faleminderit për kohën dhe gjitha këto informacione që ndat për shikuesit tanë. Ju falenderojmë edhe një herë. Ne rikthehemi me mysafirin tjetër pas një reklame. Faleminderit. Tani kemi në studio edhe mysafirin tjetër, deputetin e AK-s Bek Berisha, antar i Komisionit për Siguri. I nderuar, mirë se keni ardhur. Mirë se u gjatëm, përshëndetje për ju dhe për teleshikuesit. Zotri Berisha, keni parë deklaratën e presidentit Thaçit dhe zëvendës kryeministrit Haki Abazi. Cili është komenti juaj sa i përket propozimit dhe nënshkrimit siç është paralajmëruar nga presidenti Thaçi për dekretin për propozim të gjendjes së jashtëzakonshme? Para është të nevojshme të shpjegojmë se çka është gjendja e jashtëzakonshme, sepse ka shumë dilema për këtë. Domethënë shpallja e gjendjes së jashtëzakonshme sot na kemi një takim që do të trajtojmë në parti dhe me grupin parlamentar, sepse është e nevojshme apo jo, edhe çka do të përfshihet në atë dekret të presidentit. Domethënë edhe kushtetuta parashe që në momentet të caktuara të invazionit nga jashtë, fatkeqësive natyrore dhe të çfarëdo kërcënimi e me këtë rast të pandemisë botërore COVID-19 mund të shpallë gjendja e jashtëzakonshme. Gjendjen e jashtëzakonshme e shpall presidenti me dekret në konsultim me kryeministrin
Dekretin e presidentit e voton parlamenti, po ose jo, i Republikës Kosovës, fillimisht 30 ose 60, në rast nevoje shtohen edhe 30 ditë, por jo ma shumë se 90 ditë. Kuvendi vendos për kozgjatjen dhe kufizimet, mvarësisht se si është shkalla e kërcënimit. Gjendja e jashtëzakonshme mund të zgjatë edhe 150 ditë, por votohet me 2/3 e kuvendit dhe të gjithë deputetëve të pranishëm. Këshilli i Sigurisë ka kompetencë ekzekutive vetëm gjatë gjendjes së jashtëzakonshme dhe i raporton presidentit. Domethënë vetëm gjatë gjendjes së jashtëzakonshme presidenti e merr rolin edhe ka rol ekzekutiv. Ligji përcakton parimet, limit dhe mënyrën e kompensimit të dëmeve. Nëse dekreti i presidentit nuk votohet nga Parlamenti i Kosovës, ai nuk ka fuqi edhe nuk mund të zbatohet. Si që dim edhe të gjitha këto që i potencuat edhe ju, por si parti dhe si deputet, si e sheni këtë propozim, a është e nevojshme të shpallet një gjendje jashtëzakonshme apo jo? Po ne sot do të shikojmë mas pari se çka ka para pa presidenti, domethënë çka do të zbatohet, çka ka ofruar për deputetët, pastaj do dalim me vendimin se a do të votojmë pro apo jo. Personalisht mendoj se janë plotsu kushtet, sepse është gjendje jashtëzakonshme, e keni pa arkivolet në Itali të njerëzve të vdekur, keni pa njerëzit në Kosovë në panik, tu e marrë një thes millë dhe tu ngatru në veti, atëherë besoj që numri i të infektuarve tash i ka me shpërthy, edhe kanë me u bo ma shumë, potenciali jonë si shtet, apo si Ministri e Shëndetësisë, apo si që ka me krejt që ka me fët që janë në për regione, kanë kapacitet dikun në 100-200 vetë me i trajtu, mungesa e maskave, mungesa e dorzave, mungesa e dezinfektuesve dhe mungesa e respiratorve që është jetik për me luftu këtë dukuri apo këtë virus është e kufizume, po mendoj që në spitalin e përgjithshëm janë dikun një 20 aspirator, pastaj në për regione ka një, dikun rrinë dhe në 60 respirator që janë të nevojshëm, kështu që i bjen që na 100-200 vetë mujë me i trajtu, edhe besoj që populli për këto ditë sa u dhanë disa udhëzime nga Ministria e Shëndetësisë, ka fillu me, nuk i ka kuptu mirë, apo nuk kanë qenë të fokusume, adresimi nuk ka qenë bashkë adekvat, edhe njerëzit fillun me u sjellë çuditshëm, domethënë e kuptun këta jo si një rrezik serioz, po fillun me dalë në piknik, ka 20-30 vetë, me pjek filinja dhe e morrën si pushim këtë punë. Kjo po të regojnë rastet që janë konë para neve, domethënë edhe Italia momentalisht është e karantinu me krejt shteti, edhe Shqipnia po shkon qasë rrugë, pastaj edhe në Kinë që ndodhe, atave që te i kalun, po edhe në krejt, domethënë është pandemi botërore. Duhet me marrë shumë seriozisht, edhe mendoj që ne jemi vanu. Edhe në aspektin që dasht me i nalë njerëzit në kufi, sepse kjo kryesisht ka ardhë nga jashtë, ashtu po shihet, po dokumentohet. Pastaj jemi vanu edhe me përdorim në maskav, jemi vanu edhe me i nalë fëmin nga shkolla, jemi vanu me të gjitha. Pastaj është problem. Fondi është i vogël, nëse një mask kushton 8 euro, apo kjo për një përdorim që është 1 euro ose 50 cent, këtë buxheti që e ka nda qeveria, domethënë mundet më shku për një javë ditë veç për maska, pa i përfshi këtu dorzat edhe dezinfektues. Si e sheni menaxhimin e kësaj gjendje pasi që jemi vënu? Unë personalisht mendoj që duhet vendoset gjendje jashtëzakonshme. Unë nuk e lidhi këtë punë me politikë, sepse bëhet fjalë për jetat e njerëzve, nuk e lidhi as me dashuri ndaj presidentit apo me urrejtje, por mendoj se duhet me i dalë zot edhe me bë krejt çka është e nevojshme që kjo luftë, domethënë me një armik të padukshëm, të kalojmë apo të menaxhojmë situatën. Si duket, kryeministria apo qeveria po mendon që e ka gjendjen në kontroll, e që kjo shihet që nuk e ka në kontroll, sepse po shihen që ka defekte dhe mangësi të shumta. Një gjendje jashtëzakonshme, varësisht se çka parashihet aty, është përfshirja e ushtrisë, pastaj shndrrimi kazermave në karantina për
domethënë të infektuarit të tjerë që pritin që do të ketë, unë besoj edhe do ta kisha votu. Mirë po, gjithsesi ne do të bëjmë një takim sot me grupin parlamentar, edhe do të trajtojmë në hollësi planin edhe çka do të ndodhë. Zotri Berisha, ju pak më herët e potencuat se ajo se çfarë ka thënë presidenti që të shpallet një gjendje jashtëzakonshme, edhe ju jeni dakord që të në parimisht ta votoni këtë, por sa jemi ne si shtet të kompletuar që të parandalohet kjo dhe sa kemi arritur që të jemi në gjendje të jashtëzakonshme? Kjo pandemi botërore i ka nxënë të përgatitur edhe shtete shumë më të fuqishme se ne. Domethënë ne duhet me këtë potencialin, lajmi i mirë është që janë lajmëruar disa vullnetar. Pastaj është dashur që në këtë dekret të presidentit të përfshihen të gjithë punëtorët shëndetësor që nuk janë punë, të hinë edhe të me meditje ose një forme vullnetare edhe të angazhohen derisa të kalojmë këtë pandemi. Pastaj duhet mobilizimi përgjithshëm. Këtë kapacitetet që ai kemi ne duhet me i shfrytzu dhe nuk di se a do t'ja arrijmë. Sa kanë pas rëndësi mjetet e informimit në këtë kohë? Mjetet e informimit, unë e vlerësoj punën e çdo gazetari të mirëfillt që e kallëzon gjendjen ashtu që është, mirë po ka pas edhe një lumë informatash të ndryshme. Mesazhi i qeverisë apo i ministrit nuk ka qenë i fokusuar apo nuk ka kalu mirë si informacion apo nuk e kanë marrë populli bashkë ashtu që është dashur, për ata ka nevojë edhe për diçka më shumë, pastaj domin e madh që përshkaktojnë një mori portalesh edhe njerëz të ndryshëm, nuk e di me çfarë agjendash, mirë po rrajnë shumë edhe në këtë gjendje të jashtëzakonshme i shkon mirë që si pikë aty që duhet të zbatohet është edhe minor rand pak. Kur jemi të dezinformatat dhe siç potencioni ju, sa ka pas rëndësi që qytetarët jenë të informuar drejt edhe te masat dhe te parandalimi i tërë kësaj, pasi që fatmirësisht ne ende nuk kemi asnjë viktim? Po, është e mirë që s'kemi asnjë viktim, mirë po si mas shpjegimit që shpjegojnë ekspertët apo ekspertët e shëndetit apo doktorët që ka të ndryshme prej tyne, njeriu mundet me marrë virusin dhe për 20 ditë nuk shfaq simptoma. Pastaj ato shfaqen nëse bojnë analiza. Ne s'kemi pas mundësinë me bë më shumë se 200-300 njerëz analiza, disa kanë rezultuar që janë pozitiv. Unë mendoj që do të pritet një shpërthim sikur në vendet e tjera. Ne nuk jemi më imun se italianët ose se anglezët ose se amerikanët ose se kinezët, po ajo pritet veç mungesë të evidentimit apo të identifikimit, sepse kjo do të shpërthej edhe pastaj do të përballet me një situatë shumë të keqe se deri me tani. Zotri Berisha, ju e thatë se sot keni një takim me kryesinë e partisë dhe kur mendoni se është e nevojshme që të mblidhet kryesia e kuvendit dhe të mblidhet kuvendi? Dekreti i presidentit që e bën në konsultim me kryeministrin, mirë po këtu po shihet që nuk i kanë qëndrimet e njëjta, si duket kanë filluar me bë politik me këtë punë, e që nuk është dashur. Mrena 48 orëve ky dekret duhet të thirret parlamenti dhe të votohet me po ose jo, mbarësisht se disponimit apo argumentet që i kanë tash deputet apo qeveria si kundër veprim ndaj presidentit. Mrena 48 orëve mundet sot, po mundet edhe deri nesër. Unë besoj se loja tash e Albin Kurtit edhe Vjosa Osmanit ka me shty deri nesër mos me thirr, që është dashur mos me hub asnjë milimetër tash në këtë situatë duhet me thirr parlamentin edhe ne me vendos se apo shkojmë në gjendje të jashtëzakonshme apo jo. Ajo që thoni lojrat politike, sa është e dëmshme kjo për vendin dhe pse duhet të shfrytëzohen situata të tilla emergjente? Unë e thash para nuk e lidhi këtë punë me dashuri ndaj presidentit, sepse unë nuk muj me duru Albin Kurtin pa sa muj me duru edhe presidentin, mirë po është gjendje jashtëzakonshme dhe bëhet fjalë për familjet tona. Bëhet fjalë për njerëz më shumë që po preken edhe kryesisht domethënë përfundimi po del, po rezulton që do të jetë i keq. Konferenca e presidentit ndaraz, pastaj e Hakia Abazit, një njeriu jo kompetent, pastaj një thmiaqi tjetër aty që del edhe thot edhe fillojnë me ushty tash për inati se nuk është gjendja alarmante e presidenti thot që duhet me shku me gjendje të jashtëzakonshme, janë një hajgare
me popullin, me shëndetin e një populli. Bëhet fjalë për shëndetin e popullit Kosovës, lojrat politike i dashur me ilon, me njëherë këta njerëz. Si duket kjo qeveri nuk e ka marrë seriozisht këtë rrezik që po na kanosët, edhe ka filluar me këshyr me përfitu politikisht ose ja. I shoh në për portale, në për Facebook as ka shkruajnë disa njerëz, do më thonë sikur më konë fushat elektorale, jo para një rreziku real që varet jeta e njerit prej tina. E kështu që i kisha ftu që me i nalë këto kundërshtime, apo këto përfitime për lajka, apo nuk jemi në fushat elektorale mo. Albin Kurtit ja kemi bo për herë, është kryeministër, tash le të merr detyrat, edhe e ka për obligim me komuniku me çdo institucion. Presidenti është institucion, nuk është Hashim Thaçi. Albin Kurti është institucion, nuk është lideri vetëvendosjes as i një grupi që shkruajnë në Facebook, po është kryeministri i Kosovës, ka përgjegjësi. Ministri i Shëndetësisë o ministri i Shëndetësisë të Kosovës, edhe të këtë qytetarëve të Kosovës, nuk është veç një grupi partijak. Sa po janë këto korrekte këto përgjegjësi dhe këto pozita? Shqetësimi jonë është që nuk janë korrekt në këtë aspekt, sidomos këtë situatë që është emergjente e që ishtë dashtë. Zotri Berisha, më duhet të ndërhyj, e tërë kjo çështje, e tërë kjo dilemë, sa i ka bërë opinionin kompoz? Pasi që presidenti Mbrëm tha se ka pasur një takim konstruktiv me liderin e vetëvendosje dhe vetëvendosje do të thotë qeveria tha që nuk janë qeveria thanë që nuk janë dakorduar për një gjë të tillë. A ka konfuzion këto apo jo? Mesazhi duhet të koncentrohet në bashkëpunim të gjitha institucionet edhe të kalohet të populli sepse është shumë konfuz. Domethënë populli e morë se tashti na jemi të lirë, fëmija nuk shkojnë në shkollë, njerëzit e pava ministrën e zhvillimit ekonomik. Njëherë ju kanë thonë populli që nuk duhet më shku në punë, tash pramë thëj ke tash këthenu hinin punë. Apo kupton, këto përqamje, mos funksionim, mos gatishmëri me bashkëpunu instituciones mes veti, sidomos këtë situatë, janë shumë të dëmshme. Duhet të koncentrohet mesazhi e të kalohet të popullit. Zotri Berisha, cili do të jetë mesazhi juaj konkret pasi që jemi në minutat e fundit të emisionit? Po kërkohet nga doktorët që ne të karantinohemi, të shkojmë të mbahem sa ma të izolum me familje, edhe të përdorim sa ma shumë higjienën, pastaj kur të shojmë simptoma duhet të lajmërohemi edhe të këshymë. Hala e kem të paqartë tash a duhet me thirr në ekip ambulante mobile, a duhet me ardhë të shtëpia, apo duhet me u lajmëru në QKK apo në QKMF regionale. Hala e kem të paqartë shumë gjana. Pastaj po dalin shumë doktor, po japin verzione ndryshme. Dikush po thotë që u gjet kura, dikush po thotë që s'ka, dikush po thotë që është e rrezikshme, dikush po thotë që është veç një grip 7 ditë, pa doktor një javë, me doktor një javë ditë. Dhe konkretisht mesazhi kryesor. Mesazhi kryesor është me u mbajt sa më të izolum me familje, nuk duhet me bë panik, mirë po kujdesi nuk është panik. Kujdes duhet kemë gjithë, maskat të mbahen, dorzat, dezinfektu sa ma shumë, edhe njërë që të kalojmë këtë situatë që është e mundshme mas mirë. Zotri Berisha, të falenderoj për kohën dhe gjitha këto informacione që ndohet për shikuesit tanë në këtë gjendje të tillë siç jemi. Ne do të vazhdojmë pas edicionit të lajmeve të orës 11 me pjesën e dytë të studios së hapur.